O budall, ngoni mirë, Rasim Avdyli jam unë, o djem. Fukara jam rrit, edhe fukara kom me dek. Së lidhe kam një milion euro, 10 milionë që ky jam i njëjti. As nuk shitna kurrë n'jetë, jam Mitrovicali o budall. Pasha Allahi po. Unë jam i njëjti, e kam 100 mijë, e kam 2 miliona, 3 miliona, e kam 10 euro në xhep, a 5 euro i njëjti jam. Ju, ju, me shit budall. Ju, ja duhet më njoft dhe i tash ja heq, nuk shitet Rasim Avdyli kurrë n'jetë. As kom nevojë më shit se i kam i ka çu Zoti të të mirë, po jam i njëjti. Që pej që jem lind, që është jem kon. Jem kon një njeri i mirë, jem kon një njeri me respekt me tëna. Po me të njerëzi, me respekt me dhon, o keq për ta, po sha lloj po. Jam i njëjti o burrën, i njëjti, i njëjti. Po jeni do i natë gjë që që pak qele zënë, ju vjen pak i noti, ça me ju bo tash. Shalla i run zoti apet. Apet nëse me kon një, ça me me kon kisha po pos me bo këtë video. Jeni do njerëz që e hani bukën e juve edhe këshini punë të njerëzve. Merrni me Rasimin, me Hysenin, me Legenin, që se njerëz ishin jo. Pa i posh familjen. Unë jam i njëjti, si pota, si s'pota, që është jo. Së bëni marak. Ju përqafoj dhe kalofshit mirë. Ade!